Kanë kaluar më shumë se 2 javë që kur kemi biseduar me zëvendësdrejtorin e institucionit të OFK-s, Xhevdet Spahia, i cili për një përgjigje nga ky institucion na drejtoi tek zyrtari i ligjor. Puna. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po flas me Xhevdet Spahian apo? Po. Jam Florentina Hoti, gazetare për Kiks Kosovës në Klan Kosova. Prej Kiks Kosova? Po. Okay. Kështu, jam të umarë me një tim, do me thonë, teknik a dhonë rëfimin Astrid Goska. Ok. I cili pretendon që është largu pa drejtësisht prej punës. Ok. A këshin mujtë në ma u taku me realizu një intervjis që me marë dhe anën e jujtë të historisë? Për intervjis, nuk di që me thonë, adhe në kështot, po mundeni me kontaktu zyre ligjore, nëse nuk e keni problem. Po. Dhe e me një gjithdo detaj mundi me marë për tjene. Po, a mundet dikush prej tjene me na dhonë një intervjis, një përmledhje shkurt për arsye se është ma mirë shpjegoha në momentin që fliten? Po, tjetër, po që shiona, kasë një sem nuk atë më shetë shkutena. Okej, okay, shumë mirë. Prejt jemi të hapur. Gjatë gjithë këtyre ditve, ne kemi qenë në kontakt me zyrtarin ligjor të AFK-s, duke u munduar që të aranxhojmë një intervistë me këtë institucion. Mirë, për një gjë e tillë nuk na u mundësua asnjëherë. Për hir të korrektësisë në mënyrë që të japim hapësirën për përgjigje edhe këtij institucioni, ku drejt secilit Astrid Goske ka hedhur disa akuza. Ne sot erdhëm në pej dhe ishim deri brenda objektit të AFK-s. Mirë po, edhe pas takimit me zyrtarin ligjor të këtij institucioni, AFK-ja refuzoi që të japë një përgjigje për kiksin lidhur me këtë rast.